Krijuan një lloj kimie me njëri tjetrin dhe bëjnë gallat. Çfarë galla bëjnë? Gallat. Çfarë galla bëjnë? Gallat më. Çfarë gallat? Po si ti e bën Cila është ndryshe atmosfera? gallatën, bën flokët si ai Ronaldo, bën një gjë tjetër, tung tung çau çau. Kjo është gallata që Okej, bën në ti. rregull. Ama, Gallata e tyre e, është di kjo çfarë tjetra. galla është e jeme me, ose me ata, di çfarë, ti të fol me benzin me ari. S'ka rëndësi, është gallat. Jo, bre, vlla, Njëri o, rrezikon shqiptari i më shumë, Kosovës, tjetri rrezikon më shqiptari i pak, është Kosovës problem nuk jeton tjetër. këto kësisoj Po, si. problemi Ore nuk merrem me shqiptarë, po them çfarë po bëjnë ata. Ku gjës po bëjnë ata? Ata po tallen Shqiptarët, i me pëlqen, si homoseksualitetin. pëlqen, i duan, si duan, është një gjë që unë nuk e di. Londrimi di që ka dalë dy herë i preferuar. Edhe çfarë do të thosh më Dy herë. Çfarë do të thosh? Eliona ka dalë dy herë e preferuar. Vullneti ka Si dalë. është ajo? Vullneti ka dalë 20 herë i preferuar. Vullneti. Si? Vullneti 3-4 herë ka dalë. Ore, Stresi s'ka deri dalë asnjëherë i tani, po preferuar, them, vetëm unë nuk një e herë. di çfarë ndodh Po më Stresi ta vonë, fitoi. unë e di shumë mirë që Lubani s'ka Bigu dalë është asnjëherë i maraton, preferuar. pa Gjestin e tjetër që përcon, je i gjestin e preferuar përcon dhe në i Bigën e gëngro. Kosovës. Po mos fol më shumë çfarë. Më falni, unë e di shumë mirë këtë gjë. Dhe një nga Ajo është- argumentet ajo kur kundër ju ka tjetër. sulmonit me punën e votimit, Është- unë ju kam është thënë politikë, po. që njëri që ka dalë më pak i preferuar ka shku në finale. Janë ca më Është e shumë, vërtet? do të Dy herë ka dalë. Çfarë rëndësie ka? Pra e di Tu, që ti është biznesmen, maraton. jo, E di që është tani i preferuar dhe Jo. mund të jetë më i preferuar dhe mund ta humbi. Kështu behindër. Por unë di qa shoh. Dhe ata janë thjesht dy karagjoz me njëri tjetrin. Karagjoz. Dhe janë shumë, si ta them, deri tani, se e di që do ndryshoj loja, deri tani janë shumë korrekt me njëri tjetrin. Okej. Nuk besoj. Nuk besoj. Deri tani. Hykin go. Asun, a kujtoj që Deri unë tani, tani ato unë që i shoh kam bërë gjëra nga shantazh, afër, ju- nuk i kam nga përcjell, jashtë, Jo, unë po të Unë nuk e di se si është Ludo, se unë nuk kam ndenjur O, me i- Ludon gom, gom, gom. non stop Gom, po gom. themi, edhe të kam parë në shumë detaje. Unë di të them gjëra që i kam parë nga larg. Gom, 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 Hyki të shkal gom. Gom. Edhe analiza juaj është nga larg, O, nuk gom, është. Hyki, Hyki. Po mo Edi. Ky Ha, Hyki, apo fol. ngor mu me, apo ma ngor mu Po, teorinë Po. teme. Sa vapësh këtu. mo, po. Ë, edhe çta po të tregoj edhe një Jo, herë. jo. Klodi e ka mentalitetin italian edhe sa shqiptar. Nuk o gabim. Si s'është shqiptar? On shqiptar për mentalitetin e ka italian. Po. Okej. Me atë mentalitet, ai u kon me një too hot to handle Me një format. format, Pa, format. aty me të vërtet, o shumë funny se kam përcjell ekstra, Pa. për me ditë se shka o konë, se i përcjell pak. A jo me marrë me si ky me informacion. Aty janë 5 mashi edhe 5 E di femna. se, e di. Në herë femna me mashi, ka nërë afrohen dy mashi nër me veti, është fenomen. Ajo ka bo bum. Bum, ka bo bum. Pa. Bum. Se si mas energjijës ndryshohen. Sipas. Kur lanë, si pas, më falë, bravo. Edhe, unë jam i bindur se Klodi ku ka me mentalitet italian, ka mendu se edhe në Kosovë do të dhes kjo. Kuriq. Gomde, ka mendu, po jo me qëllim të keq. Mobe, o ti, se 27 vjet i ka. Nuk e ka provojnë e jetës ti. Dez, o, mentaliteti italian është shumë larg të mentalitetit shqiptarëve të Shqipërisë edhe të Kosovës. Nuk mund të vish me këto Po ajo lloj rrit strategjie Itali, të je gro. ajo rrit Itali. Po nuk mund të vish me do, po vi me këtë mentalitet, po bëj këtë lojën dhe do dhezin Kosovë. Go, Se di ai se ka Kosova, mendu. Shqipëria kanë Ai mentalitet. ka mendu, grazie, ai ka mendu. Ku ka ardhur këtu e ka po një presion. Edhe e ka kuptu se okej, e din rregull, Londrin fillim të e ka kuptu Londri o pozitiv, i kombinon mos moshat njajsh, edhe ka himen energji too hot to handle, po unë jam i bindur se ty dytë janë normal, nuk janë asë. Ata jam i bindur se s'janë. Aty, po lojën e ka Jo luajt më gabim. çështja e tyre është që ti fol. Po dhe, loja u lujt gabim, Më them që nuk skema. është lojë. E, ajo skemë tash i ka dalë në shesh, Ah, të bëj tash që të inshallah e luj një Ja, lojë ja, tjetër. shpjegoj edhe një skena i ka dalë se nuk dëgjoj. Skema i ka dalë Për mua nuk në është shesh, edhe në inshallah, bon ma kreativ, edhe se i ka dalë skema në shesh, Londri, Klodi e ka lujt me dy femna, apet too hot to handle, aty luj që kjo lojë, Tu sa ka ra edhe Leona. herë shpajt, herë gjatë, djali hishur, Too hot to handle, jam shumë dakord me gocat. Po me Londrimin nuk është too hot to handle. po lojën e ka lujt, skema. Po jo, pra nuk është lojë. Oke, në rregull. Tash ti. Po, a Nuk di është shka? Nuk e lojë në çfarë aspekti? Ej, ej, Në çfarë aspekti ej. nuk është lojë? Nuk luajnë, janë karagjoza më vlla, E ndjere, po super, ama publiku i ka kuptu që ata, o, po qep djerë fjalët e mia, publiku i ka kuptu që ata duhen e mos vetit, duhen dashni kanë tjetër, ma shumë se Publiku shok. rrezik. U gry, baraj. Si më shumë se shok. Unë them janë karagjoza, bëjnë gallat, këto duhen më shumë se shok. Hyki, Hyki, Ama Hyki, publiku Hyki, nuk e ka pa Hyki. ashtu. O, Po lëre më me publikun, po o them Edi, a çfarë mos është. më shpjegu më kadalë pak më O, Edi, do ndërhysh? Mendimin tim. Unë një të puth me se e dhash avës mu qunë, au! Ta publiku. Një të fërkume, një unaz. Pa. Publiku thot, a, këta janë ma shumë që shokë. Ore s'merre me publiku, unë po them çfarë, po luajnë ata. Po për kon kina për këtu për për Ore ju po thoni po luajnë, nuk po them nuk po luajnë. Po blek, po ti a ke ardhur për Londrën e Klëndrimin me gjyku atë shka Po pra. Luni po të luni, u marr mos u merrni me tjerë. Ajo po të maskimi ose një mirë se ti dal. Po lemër, o ti. Ti sot dush, fol, e kom demasku që kom demasku. Ju e kam mësu Alba këtë strategji, pra ne po shkojnë gropë. Publiki she edhe 100 herë ma shumë se sa ne. Okej, në rregull. Okej, në rregull. Po a dite se që kjo puna, më shumë jeni të dy të gabim, po si si keni informatat. Që kjo rasti, Londri edhe Klodi. Hmm. Big problem u konë bo jashtë. Si big problem? Okej. Okay. Folmi. Ha? Mos fol pa lidhje. Ato e kanë marrë ata për sipër. Edhe ti do me të kallzu diçka. Mos fol pa lidhje vëlla. Mos, shko. Çaç. E. Kur jem dalë unë e vjet. Ka dal, ka dal, ka dal çaç fec o kor, ka dal hoxha prifta e u. Tu fol për. No brut, hëru. Këta nuk e di që këta kanë ra komplet. Po, shyqyr. Kujdes mikro. Edhe shyqyr për mua shumë mirë që kanë ra. Jo, s'kanë ra, inshallah, kanë tash kreativitet këthejnë. O, Ludo. Kujdes be vëlla. Na kreativ, inshallah këthejnë tash ti ma mirë. Vëlla, nuk më more. Mirë se vinë. Ej, une, une jam sh... A, din vetë kur ma kanë bullizu, kur më kanë bullizu për motrën mu. Nonën teme, familje, na s'kena guxu, unë e knojshëm, Nuk ka, nuk ka obdon. Është shumë e rëndë. Vëlla, e ka çështje çdo kush. Kur jam dalë unë, vjet. Është çështje çdo kush. Familja eme më ka ulë mu, e më ka thonë kam mirë çfarë po them. Që ky, që ky njeri ka fol për ty, që ky, e unë jam kon në shtëpi mbrenda, i kom pas me një me një me një shtëpi jam kon me ta dhe se deshin e kanë folin për mua. Domethënë familjarët e mi e kanë përcjell 24 orë, gjithmonë një anëtar i familjes u kon çu dhe ka kqyrë dhe më kanë kallëzu mu, çka ka fol Hygerta në dhomën e gjumit për mu, sa jam kon unë çdo. Amo Hygerta pritet se shumë më shumë. Apo Hygerta është ta pritet se fol o kundërshtar, po ti nuk e ke pritur. Publiki na gjykon, publiki na voton, publiki na bën fitues, publiki na na qet fajtor. Na largon. Publiki na eh, natën e mirë. Na hup edhe punën që kemi. Na veç çka hupim energjinë këtu mbrenda me gjyku. Jo, unë s'e hup energjinë. Unë kam çka, unë logjik, sikur thash me Hygin thash, Qa jo, shka ka fol Alba, thash o për mu marre, me dalë para publikit me thonë, 500.000 euro më kanë kushtu flokët. S'ka logjike. Edhe nuk është e drejta me tregu se dikush është të bukë s'ka me ungër. Qashtë. Dhe ato flokë e dhomë me nëna kena. Dëgjo pak. Por Zot na kena Është okej që ju mund të dyshoni, është skemë apo është lojë se këtu fund fundit është lojë. Me 1 miliona 700 mijë dhe po është hajgare. Po dikush s'ka bukë me ungër jashtë. Do më dëgjosh pak. Apo do mua? Është okej për një kundërshtar, për një rival të mendoj që është lojë, është skemë, sepse kjo është lojë dhe normalisht të gjitha gjërat duhet t'i shohësh me dyshim. Duhet mendosh shtatë skenare mbrapa të asaj që dëgjon. Problemi është jo me demasku që ju jeni kështu, po bëni kështu. Atë lojë ti ja ke kuptuar që mendon, përdorja kundra. Demaskimi i Albës? Jo, që ata pranojnë që jeni kështu, jeni kështu, jeni kështu. Ajo duhet përdorur ndryshe. Studiojeni gjërat edhe përdorini. Qërë do kom? Ne po tham, unë kam punu me njerëz që janë gej. Është krejt naturalisht. Mundesh me thonë, Giorgio Armani u kon gej, po kon 12 miliard, kalon histori. Karl Lagerfeld, Tom Ford, Lo. E diskue. Treqereku. Diskue. Krejt on rregull, njerëz janë. Po, po. Krejt njerëz pa Po, po. komplekse. Bani vlo do sene pak ma diskret. E shumë e kush i ka lëshuar ato 2 orë atje bre? Cëllë 2 orë ma që të fort? Që janë në maqinë atje. E jemi është, a e jo 2 orë për 1 orë e 19 Edhe minuta. ai vullneti dul, edhe ai vullneti dul. Hop. Mua më falni. Ço marrë? Po s'ka problem. A për. Edhe po tregoj drejt ku bra pishman që se ku mutu ato. Tu është shumë vap. Se ka qenë djali mirë. Fur, fur, fur. A beson që ku bra pishman që se ku mutu ato që se ku përgra. Po vullneti. Shqiptari. Djali mirë. Oficial. A ki pa një sopë shketi? Një sopë kish pas. Që ty kompjuterin që ty të bëj lajme, A kupton, me mëzi që e rregulloj ato dhomë të veta, unë personalisht kisha di që është qaq djalë i mirë është, vazhdisht. Edhe u kon, u kon djalë shumë mirë. Shumë i mirë. A ja? A den, a de çaj kish bo, çaj që ty në çdo? Ku ku nona e më shati kish bo. A pse s'fitoj më bu çaj? Ha? Pse s'fitoj? S'ka Po lek, vlla baba. shko, deri të po Labinoti po tregon. O, Nëse baba. baba e tina, baba e tina, baba jem, Rahmeti pas shpirti, nuk qonë shoqënia. Mas 2 muaj e 2 javë, krejt kemi na pa jashtë. Edhe po t'ishe kon më i fortë këtu. Një gjest ose një Luiza se ti ka pas fatin, nëna nëna. Pa këto e vëlla shko nuk mundesh, o, pa shoqëni, pa publik nuk A mundesh. Ja mu, Gjest ja u kon lojtar i fortë. Ka punu. Aktiv u Po kon ka çdo pas ditë. këto, ka pas ato, ka Aktiv pas u edhe kon na. çdo ditë. Gjesi e ka bo një fenomen, i ka ndodhur një fenomen që as, që as, as kundit e qërë si ka ndodhur. Edhe Gjesti ka bu fansat për veti, bablo. Aktiv, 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 aktiv. E, po që... Ja je që ashtu që i bon fansat, ja që i bon publikin për Edhe veti. Gjesti s'ja ka një. Ja ki po shtet, bablo. Edhe Gjesti e ka pas një të mirë, shajki, tlucki, me fjallë sa doshi. Shka të thëjki me fjallë? Njash vetës, ja gjujt jetina, më falë shpe dhe unë pa moral, se nuk kom një shka e ka bo jetina, gjujt i kryqi nuj. Ajo s- ajo E s'bot kurrë. Ajo s'më ka pëlqyer edhe. Po s'ka pos granicë. Po, më ti dhezi. Se kur ti dojsh dët, ai matematik, ka ma shumë Se ajo musliman ka pa edhe ky. A mund ka pingu ka e ka Unë 3 vjet kum knu Ma me që këto. mund ka. Po, po, Ma, Unë 3 vjet kum knu me këto. Shpat me këtë. Me ato që ka pas po, dhe polemika ka me to. 3 vjet kum knu. Po në jetën diskotek. A ka dhezi. bablo Ai që... ka lë sa dush. E valla i ka qitë do kongë që tash parë se me hi e Po kongu. punë ka sa dush. Ma shumë se besë sekret na. Ai ka punë shumë. A e bablo. Gjesti të do që Edhe nuk Jo është pra djali keq. ai. tjetër që... Shumë djali Senjor. mirë është. Vazhdi që unë e kom kritiku atë gjestin që e ka bo fund, se edhe unë jam prind me pa djalin e vet për toke, Ja, shtirë. nuk është mirë. Shtirë është shumë. Nuk ka Bablo, nuk ka njëri që respe, që thot bravo. Po, po, dhe Ama ti provokimet qëre janë... qëre. Në anën tjetër, më fal Janë fal. trona do herë, kur Në anën të tjetër ti se ma i vjetër jam sekret ju. Në anën tjetër na nuk jemi mrenda me ditë çaj ka bo atina. Sa ka ik për atina. Edhe këtu njerëz na shohin diku diku. Qa ku me unë tre ditë për që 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 përmend që këto prej këtyre natën e vorrit kom e tregu. A mund të jam duru, se unë kom ek më shumë se se çajo që më Po ka me që ti ki provoku. Kom provoku dhe kom e provoku apet. Me drejt. A? Po të thot akcion, reakcion. Po. Ama ata Action, Qyre, reaction. hajde tash në të largohet në... Qyre, une kam mbështetje pak prej teje, pak prej Edit, pak të... Hajde në të bën kushtrimi vetë. Që nëse nuk ka. Kushtrimi është në cako vëlla, shkon dy vetë atyve, se e din që nuk ka lojë. Unë në një sens jam të kuptu. Po.